Qytetarët që kërkojnë punë duhet t'ju drejtohen vetëm zyrave të punës. Kështu ka deklaruar sot ministri Mirëqenies Sociale Erjon Velia, i cili komentoi skandalin me punësimet në Sarandë, të publikuar në News 24 pak ditë më parë. Pasi tha se qeveria ka lidhur ndihmë ekonomike për Elvira Gegën, gruas që denoncoi skandalin, Velia i tha se çdo qytetar duhet t'ju drejtohet vetëm zyrave të punës dhe jo individëve. Unë kam qenë kontakt përditshëm me drejtoreshën tonë shkëlqyer të shërbimit social për gjithë qarkun e Vlorës, Mine Stasën. Jam në dieni të faktit që shteti shqiptar është kujdesur në 4 vitet e fundit për 3 nga 4 fëmijët që kanë qenë në mosh shkolle. Vitin e fundit ne kemi marrë kujdestarin edhe të fëmijës 4, që është djali i vogël 6 vjeç. Kështu që gjykoj që për një shtet modest si Yni, shërbimi social ka qenë lartësinë e detyrës. Vjen mirë gjithashtu që Bashkia Sarandë ka operuar për lidhjen e ndihmës ekonomike dhe momentalisht gjithë stafi ynë dhe stafi psikosocial, i cili kujdeset, sidomos në rastin flagrant ku doli dhe identiteti i të miturës, po kujdeset që kjo situatë të trajtohet nga ekspertë dhe psikologë edhe njerëz që janë profesionistë në këtë punë dhe jo histerisë politike të partive opozitare, sepse i bie që nëse s'do kishte pervers në Shqipëri ose nëse s'do kishte aksidente në Shqipëri, s'do kishte as PD. Duke kritikuar opozitën, Velia i shtoi se në ndryshim nga qeveria e kaluar, kur të denoncuarit bëheshin drejtora, reagimi i kësaj qeverie ishte i shpejtë. I akuzuari u prangoz dhe aktualisht ndodhet pas hekurave. Akti ishte i turpshëm, edhe më vjen mirë që jemi distancuar dhe për të bërë diferencën me të kaluarën, kur ne identifikojmë një pervers, ne e fusim burg. Kur PD identifikonte një pervers, e fusin qeveri. Ajo që i ftoi qytetarët është që nëse duan punë, të shkojnë në zyrën e punës të shtetit shqiptar. Këto deklarata u bën gjatë inspektimit të një fabrike mobilerie në Vlorë, e cila ka përfituar nga fondi nxitjes së punësimit 2014.